Papi! Adolana! Papi! Ce mă sută pe cum ea, mă sută pe cum ea. Ciu! Lilo! Mama! Moșii Căpoști! Moșii Căpoști! E mișum nalt! Mă, ce ca bobet, mă? Let it go! Let it go! Ta flori păr tu! Hei! Ta flori păr mu! Hei! Ta flori păr ne! Hei! Nici în grad Celsius, temperatură imen, nici în grad grid. Hai să tu. Mamă. O aveți pe cșire cu șo... Temperatură. Temperatură. Cușe mână. Cușe mână. Cușete. Uniam. Ete cușete. Une dine meream. Te luit ca și ce bine. Ai doi de cei de folie. Uniam. Vezi pac, să ghi să bise. Pes. Pes. Să voi în pesere pes. Neste pes. E de... De cine trămat mie era 488.367.8? Bun. 748.345.248. Ca pomere ce dite? Cu ce dite? Aia pomere ce dite? Cu pe dite? Cu pe dite? Grăva? Ia. Dite, cu pe dite ce gea e de dite la nașca? Te cu mai zbor, te iubesc să nerzi așa tvoi. Mereke. Ama calzoni ondr ta calzoni shgondr. Ia, ondra skemna. Na ondra dikem për nimen ai boim. Ama calzoni ondr ta calzoni shgondr. Ama calzoni shgondr ta calzoni ondr. Ce gjave? Ce ç'është ta calzoni ondr? Ber shtrio. U kon ni her ni gru. Ka prethoj të komës. Dorës, flokët, gjdo të marte. Mera më kur i ka bon 20 vjetë, qatë ditë për ditë lindje, i ka dalë gjumin ditë natës. Deri që ishte, 40 vjetë i ka bo. Në ditë natës e ka marrë në marrë një njëri me të bardhë. E ka këthin 5 sabale apet në shkallë ullën. Zonë gjumë, që të kalëzën prallë të shtinë? Jo me atë me dhe mpira me shka kalëzën prallë. Që prallë në zë gjumë? Mëske me të një mu. Prallë ke dhe qish. Jo të qëllëm ke boha. Hajde Bruce Lee. Hajde dhe njëherë. Njëherë, më fort. Apo do beç ty bebe prof. Hajde me thik tash, hajde me thik, në zërë thikën, hajde. Qu se senski. Që u po sejmë edhe kjo, edhe që koj ftyra. Hajde te, hajde. Una. Po te. Edhe që ka për flok. Qëtë, qu se senski jasti, qu, hajde, qu me ushtru. Hajde. Po të për flok. Hajde dhe një, hajde. Ma fort, hajde. Kujna beje ty për tit, beti, ku? Me kon e kivre? Me fëndën të me kon, po së ka të një. Jo, për në me që zotu e ndi, bo ke që shdo për tatë kështë e pëndi. Po ti mire ki i tjerë, janë atat që kanë kësi guzimi. Hajde. Une nuk po gudzoja. Une, jo për me nani që për tuta, shka? Jo, be janë, asë për me nani, ti për në me zguzon, ti për në me tuta, shka? Ej, mos më nxjerrni mërë gjokin se shkoj atje ku e kuso. E le më me thirr telefonin mi për ti. Që po të thirr fam, na ai taksyrim çavi thu. Çele. Hajt. Fol dashuri. Ani dashuri. Po. At kale ku le hiç. Po. Jam çto me kët Gjallnikun edhe Franc. Gjallniku ku Franc. U kthi dje, po. Po. Ani më zbërt majmun jo. E di edhe këta. Unë e ty du shumë. Mirë, Pepar. A bo me tëja dishka? Po që shpun godzon dhe kështu mi bërtit, e? Që shpun godzon mi bërtit, u s'me kuptoj? Hej,
Hajt, hajt, leje më këtë telefon, kap një ushtroni qëto që ja umsova tash, edhe më se leni kërkon me Himrana, o morën vesh. Hajt. Okay. E ka video. Më zgo më me qitë i kom. Hajte. Gjave, shë më kujtua, nena. A e mojnë menë, që shë dhe kje? Mëse brazi, kur femrën, ose grujen edhe parën? Atë që mu e interesant të qisha gjithë, gjithëm ka thonë në atin, ngoj e femrën, shka të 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 femrën, ngoj e se këtë punë dizen të qëtë. Që që tjesë për më kujtuat? Jo, asë mu që ka jo tjerë nuk më kujtuat. Zdi, di që është, atë nësa herë ke prazi, femnën me pare, gjithë, këtë ke pështjela. Femnën nuk këm për, femnën për të shpija, me një me bo pën të shpijës. Ka, me bo me të një në Zvicër të folë, që këtë lavë, për të kalze që gërë të shtim me hongër. A bërë që asim në Zvicër, në folë isha du? Qëre, e kena krina që këtë punën e femnën, za? Unë e marë përgjëtësim për femnën të eme dhe pik. Që po punë? Ko marru mjo kalzu di qka. O, jo, kom po andër. O, aten që i thët mi keni shtip. Falte, falte. I kom po. Andër kishe, i keni pre fajte kumës, edhe fajte durës, edhe flok dhe kuqe. I keni pas të gata, i keni pre të martën. Edhe tani keni pre të shkall me fustanat bardhë. Edhe me kalje. Që e për të folë? Po, dhe, që të jem të e folë që jo këm pa, antër, kishe i keni prej fëjt e komës edhe dorës, edhe fluk të ku që i keni pas, i keni prej të martën, edhe keni prej të shkallët dytë matës. Me fustanat bardhe dhe me kalje. A po delë andenet që ka babet me vizatu dë nëzënë, se kom e folë me babet? Po, une i kom kryu vizatimet, qëri Samiri kom vizatu, e kom bo që të farënqeskën marimongë, kom bo që kësherë. Babë e babet mirë, po a ti bliti babet në gjirat kejt javit vit një gjire kja? Po mëre që krit në gjirat i kam këto, ama une qështo e shë jetën. Qështë be jetën, në jetën në kaltër ti do e pa? E zezë. Po e zezë, apo e zema qëri drita. Qikën du me me shku në shkollë pa qeter? Jo, nuk du me shku në shkollë, du me ne që të të shpia, më bol mirë bi bëj detyrat. Po mëre që shkjo që pa qeter, nësë muj me ta pru shkollën këtu të shpia? Munë shmunësht, e vetëm ki thonë që du shmunësht me bote. Mujtësh, ide e mirë, ja bim be, ja bim dhe një mësosk e mësën të shpia. Mirë, mujtë më mja pro dhe një mësosk me mësosk, mirë, mirë e ki. Jo be mësosk, mësosk ma mirë, o gjemë. Po ja be, është ma mirë mësosk, që po përvojnë, ma mirë mësosk dhe me ja pja nuk ri. Be e mërë gjave, femra dhe ma të meqë, mjën edhe na e shofë me dhe një herësilën pëshilë, a dhe në. Po ja be ma mirë be mësosk, që... Shaki beshë të gatik? Francesca, së po duruat. Francesca, e të qashtë të folë, jo, të reshte mështi... Mirë dhe, mirë o krije. Mirë, në regullë, po të këptoj. Ta bim një mësusk. Prezme të temi, ne? Ja, ja, për... Që pëpit me... Shë ki qef? A ki qef mësuska, asimtore, dreq? Një azimtore. Asimtore, femër. Po, a? Po. Unë anë se kërkan nuk je, që t'ashtë kalzejnë t'je. Bab, Shka, a për du me t'lje të njësën për dit linja shaki? Po, po du me ma bri... Dënihere qeter që këtë laft mes. Po edhe ma blen me kuzhin edhe e gatun malin edhe. Bab, a ma blen ti një tortinet për dit lindje edhe me tortinet edhe zhëtitna edhe e shkipi malin. Qish be, kush foli malin? Qo dhe landena se ka me foli dishka me bab? Qo me në rende? O, në gjithë shka di për juve. Qo andena, qo andena. Qo të një aty pa zaj? Ja, ik, ek se kena bun. Aaaa, gjave, pëse s'po thirë kërë për delë përshkim? Përshën që këtë? Po,
Shë pa duket. Peshk, shakë më duk. Peshk, peshk, se kjo ljupës është. Po. A për disha të me thonë që kjo? Ja. Jo. Ja. Kurumbara në ishi, apo të kujtohet? Kosh? Filme, Kurumbara. A, po, po, që shi, po, e kena, po, sponsorin në akua. A për të kujtohet peshken që jabin atina, që jamesin atë shokin? Po. Eh, neve na pas kam përgjit. Shepi të vujt? Unë e dhe dy dede gëmë do lindja. Për në na, e këzëft. Po, fani minderet. E që aki më mblete? Una? Kur gjoz dhe? A po? A po. Ani pra unë e komi ka dhu babit krejqa më kje thonë te. Shko të më thonë me ju? Më kje thonë që komi ty për në kombi, komi ti rrit durt, me ma më zhejl gojen, edhe me mi rrit syt, edhe ki me mi ly kombi me mjalt, edhe me më qute arushat me më hongër. Unë kom thonë që kom e qute bira arushës. Unë e kom i kalzu babit krejt. Kom i shdi me kajt. E ti që aki më mblje? Unë e muna me tableni cucull me Mickey Mouse. Po ajo që ato maje për veti mëri baklav. Edhe gjithë shka kom i kalzu babit edhe për ty që ke thonë unë kom e ti lidh kont edhe kom e qunë mali edhe kom e tre kom e ti lidh për lise po që shto më ke thonë edhe ki me po edhe që i ke thonë kom i vjell kitsar në këto në shpe. O, s'kom thonë ma jo në se pishton fjallë dhe kësë s'kom thonë unë. Unë nuk ishtaj, unë nuk di me rajt, unë jënë s'ku një vodë. Po ti jetë rajt, unë s'kom thonë se s'kom thonë. Unë vish nuk di me rajt edhe që tash kom janis me kojt mi kalzu babit krejt. Sa ishtë o, qëta, që pre qërem. Lilo, me në rendin dhomë tonda. Që, mos falë me në rendin, Lilo. Gjem, puna është mucho serioze. A, pas një morë peshkin tem që e ku pagu borzita. Isha Allah së ka shti me pagu, a? E, qëfar problemeve keni tash, falë. Kush ka fa problemi? Jo, s'ka problem, mi rabuna. Shlebe atë peshk? Shlebe... Ngoni, hapni vesht edhe qëllni zitë, mirë. Po më ndonë, hapni zitë, qëllni vesht, se e ka bërë. Jo, mirë thash, mirë. Nga. Puna është kështo. Qishke puna? Qe? Nga një qemë, mi një sëri, kena e kemë një takim shumë të rëndësëshëm. Do me thonë se ati pjevujnë që është e dhe një qëra situata e vaksinave. Po. Ato e në vënu, s'kanë mëjtë me ardhë, na shte do të me shfridzu momentin edhe mi bu vaksinën, ilaqin edhe mi aqim jashit. Po. Mira ma, do të me pasë shumë kujdes që shpja bojmi, që shëshesmi. Dhe tjere juvja, a përdo me vazhdo? Po, jo, falë më së të ndihë, hajtë. Detire juvja, o, ju de mu bo si pi Meksi. Po, sa ta po mendojnë që na e kena në Meksi, ka atë... E kebe që këtë tele... Shajtu... Ata mendojnë, do me thënë që na e kemi loqin mire ma, na pe blimë kështë pi Meksikës. Po. Ju dëni mu bo dhe qështë si pi Aje. Edhe kështë ju po veni pi Ashit një Atine. Mira më kësa e rrë dhe nuk du me na... O ti, lebe që këtë telefon që e të bo? Për shkëllun, më falë. Kësh për shumë? Policia. Që është policia? Policia... Jo policia, o shef, jo policia. O fem, na po e thiri policia, që të janë do për. Bere beka. Bere ka. Alo, halti klape, ha? Halti klape, kopë për teme në malë, mos të ndi zonin... Ty mos ka pa me folë me që këtë numra, more vesh. Alo. Ku me ita? Të ministre. Po, edhe unë e ministre di femna. Të kena porasit ati shkoni senda. A ti qëfar... Qeve, ju të femna, të ministre me ilaqin që kemi me... A po, Covidin, që na e kena bo ilaqin. Mera mo ju kena thonë këtina që i pi Meksikës. Për që ketë? Shkoni blini do një vlamësterat i me linje do një mosteqe, bërë do një diçka si të Meksikës, vesh në mirë atë një mos, ka bojnë mjë diktue. E fderën qëherën e të Meksikës e kanë këtë dhe. Veç mësoni do një fjallat, e hini kësherën e që... Gjithë qish, me mësu spanjëllesh, Meksikanisht, atë që që dojnë, po.
E kum pari farë seriali, pasen e të fshekta, olla. Unë e bueno, adi. Unë këri, hani Jacks që adi me po asat... Hej, me Lilian që shmi abo? Që shmi abo me... Ku me Lion? Mirë, me Lilian e kri une, Franceskës jelë. Unë e bitisi që këtë punë, unë këri. A bjo pak peshkë. E, do me këshirë, do një mënirë gjithë qesh me gjithë mishë për laparët. Pa mëre, qesh të këshirë me gjithë, dhe një sapona, dhe një ishë për lojnë mi. Ose, kësi kjo u kënë këti nërë, pësë dhja për gjinët, kjo biljona. Kjo i lejtë këtë pijat, ishë ku mojka dhe qipoj ti. Pa, pa, pa. Pa, hajka dhe gjimu ke po qështë dhe, a? Këte i të një vetër shë të funjë. Sha? Qesh mujtë ishë me mendu për planin G. Gjë, halo pa e kri planin O. Që të të brita, se une me ndoj shumë larkë, ama tepër ma larkë. Po jeshtë të me ndoj larkë, që shëta nësë për të mu këthej, kërë pa flikë, rarë. Që po vinë, që po vinë. Ulla. Përdita. Ajë me rrë bazë, Ulla. Më troll? Më troll. Sho bove... Qo? Së përse përre këtë dhe zë lekë është djomë. Këfuare në hinë e sho bove. Ma, shëke, ma se gjikinita unë, të gjeli plak mish një dorë të burë ata? Na fal një burë, apo do mu sigurua. Ja, bes, s'ka problem, gjithësisht, pa qeter. Ti lefmonat më merë menja që në këthënë, se zhvatni, si ministri. Si ta kryëm takimin e javëdhonë. Po, dëni me pitë një senë, që këshet me? Jo, unë zdoa gjo, nësë kjo zdo gjo, po... Po, një fond të kësha pije. Ha? Një fond. Me zohë bu. Një fond të shafi një fond. Apo do kjumësht? Fond. Fond, që gjia qelë. Fond, pëllu. Rato, burë. Pa. Koma dhe do pyetje për me u sigurua. Pa. A kështë një gjetat vetin e shkembimit, po? Vetin? Po, gjave ka pos me gjet, ke gje? Po, gje jallash atine. Gje. Gjave të kje ati kur jallash? Shon veti. Go burra, dua dhe do pytje për shkak mos sigurua. Pa, pa qeter. A do një me mku vet pak për këta Meksikanta, janë për burra këta. A kanë qef djekësin alo, a se ko gja i cifër e mole e pareve. Zdu mu lasdrua këtu. Qenë, lërështë. Falë me lërët. Respekt. Këta e në Gjemmerë. Gjemmerë, familjaresht e njofë, me him dalë. Ki i kena vetë, në kam përpitje, mu e gjavit në kanë thonën për juve, dëshimi u konë ma shumë për ti. A vetëri se ata, unë e kje e dim që a kena hekë për mi bindë, për me ardhën. Njoni e kohë jemi në atin Latuaro Martinez Gjallnero, Shabone kështë? Shikë kësi, jave kafi. Po, a kitë qetëri, kje e ka emnin... Juan Sebastian Kopuk. Shka kje i beqe për shabu? Më në të di shabu. Edhe mu për kafës, këmë për di shabu. Ki u konë ministri bëjtësis. Po këtë edhe që ministrat e bëjtësis këshin fart para. Mirë a që mu alëma, shumë a që me bo vaki, dë një vaki, adin me tra shivin kalamoq me një arë, a që miljardat për bëjshë. Sa që po mellë që në farsende që këtë bota ishë po for një zëjke për a që. A që ki qetëri kesh në ndërishë? Kesh i lapset, ke me mendje. Mire mo, ke pe vendos ke këtë sendë, ke pe vendos ke kujna me adhon votën, kush mu bu president, kon me bu minister, pjesë gëdhë ke ministrit. Kesh, si me thonë të na që është ke... Nëjse, mos të që lukar shpetiti me kënë jeshti.
fond me ta paprësit. E po me t'kap në dorë kjo, me kap bylfën me vëmë. Ape, sope, ti që ke gjarë, e, kena shku i kena libe, ati përsi si për bire gjilpohen, es kena shku në kena njës për kancun. Cancun, cancun, beca. Cancun, kena hi, bonda t'ju këm tumit me zvete, veç i ka shku ati, dorën nëllë t'ja ka qitë tumit. Ape, sojmë, si e kumpa, e kumë ditë, që kjo për neve, 200%. Ape, të... E ku ditë që e një serios. E ku ditë. Pas kem punë me njërës mlej. Ambe, sov, lak. I thash edhe Lakos. Jo më ka pritoj burë. Jo më ka pritoj me i maltretua njërës. Me i dhonua, me i lidhe, me i torturua. Jo më lodhe i kam bodo vjetë. Jo më ka pritoj mu marë me këto punë, burë. Mire ki, mire se edhe unë dhe Gjafua po prituam të maltretua, langua. Njerëse, jem plakua. Po, diqish edhe vezveze keme që këtë punë, edhe pretezve. E morë vërsh, mbromje pëllojmë të veti. Mbromje të veti. A vetë shka vetë? Po. Sha? Ajojo, mamon, vetë, ti vetë, unë vetë, ki vetë, aj vetë. Të veti. Shumë për që ki veti? Veti be vendi, ku kena mu taku, ku kanë marë njerëzit. Mërmëllimi, veti. Apo do fondë? A e keni shkrua? Po, qështë. Kje e ka shkru me rinë me kësi. Kje dalë. Ku me të mërë kje qështë? Ti ku ne... Qe vetë? Bura, shihim të veti. Të vetë. Shef mi të veti. Ofisht lopat java se për e pi fonë të nësona për këtu. A, që ke bënë për gjenga, që ke nuk ka për neve, krije vërt, ha? Bravo, ta më njëpë që ke telefon qështë. E falim nderes. Krije vërt. Uj, teta Farinqesk, a vë vjen këtë i nabaj qito të tarbulinat? Jo... Uj, teta Farinqesk, a vë vjen këtë i nabaj qito të tarbulinat? Këtë bu knaqë! O, mësë më thuj tetë, bolë ma. Ani a thëmë, sorë, bro, sorë a keqë. Zjerë me lujtë, me një smilë. Kujna pithu sorë. Sigur që i po dok në mirë qëtu si Meksikana jo. Dhe që që ki kapu që është të më dok shumë i dishe. Po, bol, bebo, se kam gallin e Meksikës të abishe se një që probleme i kam. Me aqikën, a? Jo, me aqikën, po femnën te. A, femnën, e jo. E qysh me bin, tash mi thonë që s'kesh unë e parëzën telefon, haj qysh, mo të bo. Po të idealë. Shka mi thonë? Duhesh me mu bo pak ma borë, jo me ujë kryen, vili. Duhesh mu bo pak ma borë me qitë burnin tonde, jo me neta ti. Duhesh mu bo pak ma nervoz. Mire kiç, të mire kiç. Po qysh bëse ko mirë, mirë normal që e ko mirë, duhesh me qitë bishën. O ki bishtu, qitë bishën, qitë bishën, kacoj kush je, kacoj shka je. Mire ki, qështu du të, bravo, mire ki. A me jabe ti bishë s'ki. Po mirë, bono kështë e nervoz. Qashtu, s'ka fjallë, ande. Hajde tash, hajde ma shpejt, hajde, mire. Hajde ma, hajde ma shpejt. Mire. Halo, go misha për thëmë se vëq njerë kam me folë. Kapi ato tesha, kapi kreqa ki edhe pi shpjes me mdallë se që të ma ke pru shpjitin ma, a more vetë. Si e të fola? E zhe me prova kështu putë. Prova që shtë unë boj prova? Ja, po. Që, fështë. Që shi e zemër? A je mirë? A po lodhësh? Të mirë të? A të kalë e flama? Flama të kaloj? Mere mere ka telefon, mere dhefqë. Po, ku ka me mytë kjo mushti? Gjave, që kjo është hera e fundit, a morë vesh, e fundit. Qka po dok në mërën e ty, babysitter, këtu mu marrë me fëmija? Bol, nale. Ku kuani ti? Jepja Gjave telefonin, thash. Teta Farinqesk e bëzhe e nërvoz? Po, bol, mo vizato që aty, aha, bo diqka. Po, i kum kry, krejt.
E bdej nervoz? Shui, shui balma. Ti ta falin qes. Qere zamiri kum vestu. Ama bre ama, qka ke vzatu? Kus jam ta? Hajt. Qto është një dil? Mm-hmm. Izi. Qto është babi Lucho? Qto jam une, qto jete? Qo sa të mirë të kum bo me trikime? Mm-hmm. Edhe qko është babi Gjavi? Qysh babi Gjavi? Qkjo është babi Lucho, kjo është Gjagji Gjavi? Po dhe babi Gjagji Gjavi. Se unë i kom dy baba. Mami mu më ka thonë që ti ki dy baba, por nëse do në ty të bëj mam, tani i bëj dy baba edhe dy mama. A bo? Shumë interesant. Po? Masi ma veti mu këtë lajmë, unë i kom e tablje ty edhe një akullore. Famë në tiret, mam. Gjavi, sënë gjete dhe një menë gjetar, ja? Pse, meni mirë, a? Po shumë i mirë, po shfarë mirë e shajtë të vojlen, që që më batjes, me gjete dhe një e me salaminati, sa ploka, sa fuga në përvendit, këtu zhita. Sa e vetë të folbe, po nuk lujin be këtu takime në për qendrat rektorat, në për parketa, në për oti gjallë, shajtë të vojlen. E dime, se sa i pare që e bojmë, po bine... Sa është i pare, edhe më... Që shajtë këmë bo? Ti më janis me fol mua që është dhe për këpocatën. Unë të mija të pipojës po thon kurrë. Ma se hera dita e treta. Jetëm u kam në për këpocë. Pasëm fal për këpocë. E mos më prazeti mua. Shu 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 se ardhën çështë shumë se po kaj tani. Po na më. Çfarë do bëj? Ai, inshallah s'mana deshën se shkoj me marr diçka. Kush deshën? Unë nuk deshën akor. Ja për desh është bizore që... Kus bizore, du në që desh në piqeve, ta më mira më desh në ku veni. A ke kësi se dreq ke kësi, ja. A, se, ja po, ishe unë e zdeshna. Po të zdeshna, jo stutna. Po, mire pas ke thonë. Po, pra. Ka ka kështë farë, ka i detronë pasë. Qërja qëra pa të borna. Burra. Burra. Bara Garizola. Që, që një se? Lak, telefonat. Telefonat? Telefonat. Telefonat. Temina. E, me të ndalja zoni, me se të firë në farqere, po ka përmja qelë, na? Që, se kështu arru, që? Të farë telefon, të farë dëmdha që shkja? Pa, kje i malë. Që kemë, a më kjo shumë ai fort, a shumë... Po, ma kemë ai fort. Jo, për temin e ka fjallin. Kush për temin? Oooo, oh, kem... lako! O, ka të punë rrëdaka, jo. Jo, ma. A di një gjoha, jo nga di këta burra më ardhë. Pa, pa, bile... Vesha s'ka në ardhë. Që, qështë, me në rinde. A kish mi mujt mi pa... Para diqish se me kom vezveze, kur mos mi pa. Qashtu, letë marim frim pak, atë me pëmje ka dhejtë e milionë. Masë më thoni që e në që da. Po, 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 po. Ja, qëre, qëre, me qëllim e kina dhonë në golfin desh, atë në mësë me rëndësi. Profesionalizëm, lak. Je. Yeah. Që kjo është? Ba. Po, më pëllqenë. Faleminderit. Faleminderit. Hola! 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 Shani bose drejtën. Hola, compañera. Come sta, chiquita? Bueno, bueno. Estás cansado? Estás cansado? So, of tough Mexico. Yeah. Bueno. Hissi koprit kështu. O, një në kohën të lujtë në miliardë, golf i kohën të lujtë, s'kam pas vakët asë më ndërru. Mirë, unë dua me i falenderua këta... Diskullë, pame. E para dua me i falenderua këta burra që e kanë marrë tonë këtë ullë dhe i këtë, ka? Faleminderës. Ba, faleminderës. Laka ma për të të lutën.
Po, që, që, që. Masa dhe mangë, jesë pëndi. Qësh mangë, të? Mirë. El ministro, tu e la casa de papel, i la casa de papela, mucho gratia. Që kjetë bëtë nëzërë, sa? De nada. Nada. Mire, e dyta në qofë se shkon ashtu si që kemi kuvendua me Gjavitin, me Gjavin edhe pa. Me Lucianon, qofë të gjdo gjohë ka me shku mirë. Kopuk? Lërë dhe shumë senë më kërë. Kërë këtë zemër, kërë ngonë. Kërë shi e ti mu se më kopë telefonin. E nise, këtë e këtë shkumë tu, këtë e këtë shkumë tu. Më kopë telefonin. Tërë! Ojë, në më në kërë. Shka shkumë. Më kërë të shatë rëtura, se dishe. O, cëllë, e këtë më kopë telefonin. Kërë të e tjeva që po vjerë në sërvinë. E të pa që këtë? Pa. Qa po duhet? Peshk. Kësh kësë është? Pa. Hajde të e pa që ta, Riki. 3, 2, 1, aksion. E të pa që këtë? Edhe njerë. Pa, peshk, se ki. Lupë, nuk është. Apo një shka të me thonë që kjo? Ja. Me peshk. Apo të kujtuat krumbara, nishi. Kush? Gjavi, më mërë nina që ka gjithë, e ki gjithë... Vetin... E ki gjithë vetin? Po, gjaj ja këmë dhona t'ine. Gjaj më dhona. Gjaj ja këmë dhona. Unë jam dikosh, te kush je? Jo, kush jetë, unë kush... Kush jo mëne? Kush jetë? Tëlle... Gjave. Kështë e adhon tëlle amë. E për të të parë. Hej, ta flori për mu! Hej, ta flori për me! Ma, që ka bobit? Ma, ndena, ma se për nërë shëtë për me me! O, të paratura. Ligia, ma shëtë për tiri. Zbujta, a buj me lillë të gosë zbujshë. Adola! Dol Adolana! Hajde, kap! Menirendi, ču. Se priča, moraš fejt, ne? Moraš fejt, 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 moraš Hajde, prite ljopi, e kështua vetin. U sarur pa u zuma seksuit. Gjavi, më mërë nina që ka gjithë, e ki gjithë vetin. E ki gjithë vetin? Po, gjaj ja këmë dhona t'ine. Gjaj më dhona t'ine.